Në ditën që presidenti i Turqisë, Recep Tayyip Erdogan, në shoqërinë e kryeministrit Edi Rama, niste vizitën e tij disa orëshe në Shqipëri, pa kilometra më tutje në qytetin e Lezhës, mbaheshin homazhe në përkujtim të 554 vjetorit të vdekjes së heroit ton kombëtar Gjergj Kastrios Skënderbeu. Mes personaliteteve që morën pjesë në homazhe, pranë memorialit të Skënderbeut, ishte edhe presidenti i Republikës Ilir Meta. Pas homazheve, presidenti Meta u shpreh se Skënderbeu i dha identitet dhe mbrojt interesin kombëtar, ndërsa orientoj Shqipërin drejt Europës. Që i dha identitetin më të fort kombiton, një heroi qytetërimit Europian gjithashtu, i cili përcaktoj në mënyrë të pak thyshme identitetin Europian të kombiton. Lideri historik demokrat Sali Berisha ka kujtuar me një mesazh në Facebook heroin e kombit ton Gjergj Kastrios Skënderbeu, duke cilësuar si mbrojtës së Trojave arbnore dhe mbar qytetërimit perëndimor. Miq, sot 554 vite më parë, prisi i përjetshëm i kombit ton Gjergj Kastrios Skënderbeu mbylli sytë për gjithmonë. Skënderbeu ishte një strateg genial i cili me betejat e tij kundër hordhive të Portës së Lartë mbrojti Trojet arbnore, por edhe mbar qytetërimin perëndimor nga pushtimi otoman. Ishtë ndërruar për së gjalli në legend, a imbeti për jetë të jetëve si forca identitetit ton kombëtar perëndimor, si princip avdeksisë së kombit shqiptar. Lavdi! Ceremonia për përkujtimin e vdekjes së Skënderbeut u organizua nga Bashkia e Lezhës, ndërkohë që nuk ka pasur pjesëmarrje të zyrtarëve të qeverisë. Shpërfillja e kësaj date historike nga institucione shtetërore nuk është pritur mirë nga qytetarët, të cilët e kanë cilësuar si fyerje. Jo marr një grup njerëz sa ishin sot këtu. Por duhet marr shqiptaria. Për me respektu, për me çu në vend amanetin, porosinat e Skënderbeut tonë të jashtëzakonshëm. Kërkon që të mos kujtojmë betejat tona me fitore. A mendon se po i ponderohet ashtu siç duhet figura? Jo siç duhet, formale. I gjithë populli duhet vi këtu, këtu është Meka, këtu është Jerusalemi ynë. Në 554 vjetorin e vdekjes së Skënderbeut, Muzeu Historik i Fierit zhvilloi një konferencë shkencore kushtuar vjerrit të Gjergj Kastriotit, Gjergj Arjaniti.